Was zoe? Hey, ze koopt hem prima hier. Dat is normaal. Ja, bro, je hebt me totaal door naar mijn interview, bro, met haar wet dossiers, van haar zoon, moeite, van haar zoon. Hij is niet goed voor een interview. Hij is niet goed. Anna Giuni? Shkojna pra me një intervist tlet, ka dale kolegë, ka dale shkojna me një intervist tjetë. Përshëndetje! Qështje? Përshëndetje! Qështjeve? Ju kësha lutë, mos me sulmu, kështu e kena mas pari një pytje për juve. Hajde, afropa, mos të... Jo, s'po tutna, po te ik largau pak se s'po tutna, vis largau me afrona. E këtu, kolegi ndëruar, a mundesh ti më na thon për shembull pse ju gjuni vesh me vo, gjuni vo. A është kjo do të thon edhe emni vet vendosjes VV puna vove. Edhe ai u kam jetë ndaj vo. Jo, e ke dallashit ti se VV emni on vjen pe fjalës Volkswagen, që i thonë fondeshit. Volks, do me thonë i popullit, Wagen, do me thonë kjerri, e na që kena rrotullu kjerri për popullin, që ashtu nga kam i tani. U, po fam deri, kolegë, e ke... Ju kësha lutë me sulmoni, o bo? O më rrëvesh? U bo, kolegë, shtu, a mu është i më në thonë pra neve, pse për shambull, se keni ne, kena bojë, kena shqyrtu atje, në venin të ku e kena, ma mirë shkohë për shambull me nga gjuhë me kaqika, me mishë, diçka sinsene, jo vish me vuhë me patli gjona. Po na hargjën për omlet për ja gjuhëna, jo tash duni me punu pak, e mi maru omletat, se ty me kaqika të dhe mishën, që ish për mëni me pa, ka kush i hanë. Tërheqje, përshkojnë e tërheqje, të rëzik shumë janë, tërheqje. A i një gote për nëjë pytje? Hajde. Me gjujtë mësë gjuni? Mësë mësë tani. Hajde, veç një kusht e kena me i në koalicion me PDK-n, do me thonë kryeministrin me pas, edhe krejt ministrit tjera, përveç ministris punëve të mbrenshme, aty e këshim lonë Bajram Recepin, e kur të këshim marë na mase, kur këshim njës me qeveris, me na jep knasin me qitë na dhe të pipunë ata. Aha, njerë ma pështile, kujdes, përta më nasë nu, përta më nasë nu. Ma shtrojnë anë po hajde, shtirë hajde. Qoj dore në poshtë? Shtirë hajde. E kështu, shkojnë anë me pytit, a je gati për pytit edhe? Gjithë. Ma shumë si s'më të një? Gjithë. E qartu ka dani, më zbërtit. Kështu, shkojnë anë, na këna e tu do me thonë që, Albin Kurti tash kur të martohet, do me thonë për rrenin edhe qëtësin dorësëm këmë e mojtë Ministria Punëve të Brashme i Bajram Recepit, ashtë e vërtit! Valla, unë e qëtash për një, po unë e zdi shfarë qëtësi e mujnë me mojtë ata, se ata sëherë t'jëmë prezent me neve dhe zhurëm bëjnë. Pa një dosë, mos jatë që du të më konë zhurëm, e lakom! Po në ashtë ata që krepi në i plumë, se në asjena, asi që gjuj me alti, po ata bile kjena aty me gjuj me alti për neve. Primea? Aj, po supozoj. Aha, e, okej, okay, ani. Se keni qef ju me shkrejpë, që shtë. O, kush? Jo, të policisë. Jo, na, policinë e shëbrim popullit. Kështu, pytja tjetër me sa flamura, në darësën të albim kurti, kanë më konë sa flamura? Dë kanë më konë. E, bravo, do me thonë? I Shqipnisë edhe i komtarë. Kujtës e janë të rëzikë shumë. Edhe një pytja kena për juve, a munë është ime në thonë kolegin deruar? Po më do këtë koza një farë kilajë e ki? Kemë diçka për kilajë. Qa ta merë me një me shku në PDK, a e kështë e hub në kilajë? Valojnë, me ata me nejtë gjithë dite i kështë hub në 30 kila, garanti i kështë hub. Jeni më rekullu shumë? Falimnerës. Po bëj hajgore, katastrofë, kujtës, rëzikë.